Në qerekun e parë, rezistoj fort. Ma dje në të dytin, Rauveci nisi t'ja prish komplet pejës matematikat duke i shkaktuar gogja të lashe. Angazhimi fantastik i vreshtarëve në sulme mbrojtje nuk i lejoj vendasit të hynë në lojnë e vetë, që ka bëri që skuadrat në pushim të shkojnë me 5 pike për si për mysafirët 27-22. As në qerekun e tretë, Verde Zinc po mund të bënin diferencen, pasi djem të Daniel Nelson po jepnin gjithçka nga vetja në parket. Peja që po luante pa dy Amerikanët, Omi Pige Purvis, nuk ishte superiore ndaj vendit fundit në tabel as në 10 minutat e fundit, të cilin skuadrat e nisen me pikë të njëjta nga 61. Luaja e mirë Jalen Tate, këtë qerek bëri që një koqirët me gjitha tëtë mos turprohen para tifozve të tyre, duke arritur që së paku ti marin pikët e plota. Me gjithat, 24 pik, 9 kërcime e 6 asiste nuk mjaftuan që Tate ta marrë epitetin e lojtarit të ndeshjes, pasi ishte kapiteni Pejan, a i e cili e mbajti shtafetën për 40 minuta. Arti Ajdari shënoj plot 30 pik, derisa bëri edhe 5 kërcime transishme, duke asistuar po ashtu 4 herë për bashkëlojtarët. Me një pik më pak se Arti, ndeshën e mbylli edhe Jack Pagankoff i mysafirëve, që realizoi 29 cosh krahas 7 kërcimeve e 4 asisteve. Peja me këtë fitore e ruan pozitën e tretë në tabel, kurse Rauveci, që deri tani ishte me një këmbë në ligën e parë, duke se aty thuajse e ka futur edhe tjetrën. Mjafton një fitore e vetme e Ponte Prizrenit, që skuadra nga qyteti i Rushit ta marrë edhe zyrtarisht biletën e rënjes nga liga.